Premten vjen kampionati Europian, fillon magjia Euro 2020, cili do diskutohet gjërë në Radio Televizionin Ora, në emisionin Sport Magazin me kolegun Altin Sulqe. Por për diskutuar për Euro 2020, ne do të zhvillojmë një intervist me gazetarin e mirënjohur, zotin Uvil Zajmi. Zoti Zajmi, përshëndetje. Përshëndetje, mirë dita dhe faleminderit. Atëre, vjen Italia, një ekip pretendent në Olimpiko, pret ekipin e Turqisë, dy kombëtare, vjen një Europian i çuditshëm, le ta themi, do zhvillohet në 11 shtete, do ketë një organizim tjetër, do jenë tifozët, por në numër të limituar, në bazë të kapaciteteve të impianteve. Si është për ty ky Europian? Le ta themi ato impresionet e para. Sigurisht që është tepër i veçantë, për faktin se nuk zhvillohet në vitin jubilar, pra duhet të zhvillonte një vit më parë, zhvillohet një vit më pas për arsyet që ne i dimë. Sigurisht që është i veçantë në disa drejtime, aq më tepër kur do të zhvillohet në 11-12 shtete të ndryshme, ka një pjesëmarrje më të madhe, formula një farë mënyre rikthehet tek tradita që ka dhe që nesër për herë të parë do të shikojmë një hapje ku do të jetë Italia pra një emër i madh, por që edhe Turqia dhe ka një interes të jashtëzakonshëm mediatik, edhe një interesim të jashtëzakonshëm për nga ndjekja, për nga interesimi, sepse mendoni që në hapje do të jetë Turqia një shtet i cili për herë të parë konkuron, jo konkuron, por është finalist një hapës i Europianit dhe madh sa kam lexuar, interesimi do të jetë jashtëzakonshëm, do të ketë një interes për atë jashtëzakonshëm të mediatik dhe që edhe nga vetë Turqit ka një interes të jashtëzakonshëm. Por që ajo që sot edhe diskutohet është fakti se janë 1000 tifozë që vinë nga Turqia për të parë takimin, por që pas rregullave anti-Covid nuk do të lejohen të futen. Faktin se nëse të zbresim Itali, i duhet 10 ditësh karantinë për cilin është e pamundur që të futen në stadion. Por e përsëris, që në stadion mund të jenë drejtuesit të shtetit turk, italian, sepse rëndësia që ka kjo hap, kjo të vjen në mend. Desha parë është një rëndësia të jashtëzakonshme, si kur më parë pra të ndodhë një Europian, një eventment të tillë. Ju jeni një adhurues i Italisë, po në këtë Europian, kë shikoni si skuadrën favorite? Edhe Italia e Roberto Mancinit ka pasur paraqitje vërtet impresionuese gjatë kualifikueseve. Nëse bëjmë një rënditje me 4-5 skuadrat favorite, kë do vendosni në vendin e parë dhe me radhë? Sigurisht. Unë duke nisur nga eksperienca që kemi, pra kemi vite që ndjekim Europianin, shpeshherë skuadrat që janë favorite asnjëherë nuk kanë triumfuar. Do të kujtoj Danimarkën para kur lojtarët ishin në plazh, u morën për mungesë për një arsye që ne dimë dhe u shpallën fitues. Aq më tepër Italia sa herë është konsideruar pretendente e në një Europian ose botëror, gjithmonë ka dështuar. Kam mendimin personal që duke qenë se Italisi mungojnë lojtarët titullar, lojtarët potent për të fituar një edicion tillë, mund të jetë një zhgënjim, megjithatë pavarësisht nga rezultatet që ka 25 ndeshje pa humbur me radhë. Por pretendent kryesor unë gjykoj do të jetë Franca, sepse ka një kontingjent lojtarësh të cilët kanë një eksperiencë të madhe në fitimin e këtyre trofeve. Ne i njohim mirë sepse janë pjesëtar të Champions League-s, të një skuadre që kanë para si start një eksperiencë dhe një përvojë të madhe se si mund të fitohet një eventim i tillë. Se janë pak ndeshje, mbi 70 ndeshje kur duhet të kesh fatin, duhet të kesh formën e mirë lojtarëve, duhet të pra të kesh një drejtim në të jashtëzakonshëm teknik për të triumfuar. Unë gjykoj që Italia sigurisht është një favorite, por nuk e konsideroj në maksimalisht fituese të trofeut. Mund të kemi të surpriza, shpesh për të parandit, por Anglia gjithmonë, një skuadër admiruar nga gjithë ne, por zhgënjen në moment final. E qartë. Janë disa grupe, por grupi Ferrit konsiderohet grupi me Gjermaninë, me Francën, Hungarinë, Portugalinë. Regjia na ndihmon edhe me planet e grupit F. Si e shikon këtë grup, zoti Zajmi? Unë Gjermaninë, është e shpreha e famshme kur që thotë që Gjermania luan, fiton, humbet e kemi në finale gjithmonë. Pra Gjermaninë e konsideroj një skuadër e cila do të jetë pretendente, ka qenë, është dhe do mbetet pretendente për të fitimin e trofeut. Fituan dhe kampionatin me moshat para disa ditëve, është një vend, një futboll i cili gjithmonë projekton, gjithmonë është triumfues, aq më tepër me ekipin përfaqësues, asnjëherë mos ta harrojmë.
Gjermaninë do ta kemi në fazën finale, them, pra në katërshën e finalistëve do të jetë gjithmonë, nuk ka munguar asnjëherë, them që nuk do të mungoj edhe në këtë eveniment para European. Ora News dhe RTV Ora do të jenë me dy emisione kushtuar Europianit me Sport Magazin në orën 17:00 me kolegun Altin Sulçe dhe Dorisën, por edhe në orën 22 në mbrëmje në RTV Ora me kolegen Albana Beko. Dua të pyes, bordi Ora News gjithmonë ka qëndruar pranë futbollit, sportit. Ju çfarë mendimi keni për le ta themi dy emisione të cilat do pasqyrojnë dhe do jenë prezente gjithçka ndodh para ndeshjeve me prognoza, me analiza, me të ftuar në studio, me Skype, me korrespondent nga shtete ndryshme ku po zhvillohet ky European? I nderuar, unë kam një eksperiencë dhe duke qenë që vi nga një brez i cili kemi një etje të madhe për kohën, për vitet, se si u zhvillonin evenimentet, dëshirën për t'i parë, për t'i ndjekur, ku mund them që një për shumë vitet gjithçka ishte e censuruar, unë pra shpreh një simpati absolute për ju në radhë parë, për miqtë e mi që jeni pra ju televizion, dhe për gjithë mjedisin mediatik i cili tenton dhe është i gatshëm dhe i afron teleshikuesve shqiptar çdo gjë nga ky eveniment i madh europian. Kam një kënaqësi absolute dhe një emocion të madh kur jo vetëm për ju, po për gjithë televizionet shikoj që ka një angazhim mediatik, televiziv, gazetat, dhe më vjen jashtëzakonisht mirë, sepse sigurisht që duke referuar në të kaluarës ku na mungonin shumë element, më vjen jashtëzakonisht mirë që jeni në pilajt pra për të transmituar diçka lidhur me këtë eveniment. Në 60 vjetorin e Europianit është menduar që të organizohet në 11 qytete të ndryshme, duke përfshirë Amsterdamin, Londrën, me Wembley-n. Për ku keni më tepër emocione? Si e mendon që gjithë ky kompeticion madhor është menduar në këtë shtyrje? Ndoshta do jetë edhe një lloj sinjali që edhe kampionatet e ardhshme, ndoshta botërori, të organizohet në disa shtete për t'i ngjallur, për t'i frymëzuar, le ta themi, edhe për t'i zhvilluar? Duke qenë që ne kemi jemi edukuar në kuptim figurativ që Europiani zhvillohet në faza finale në një vënd, më vjen mirë sepse një farë mënyre mundet që shumë shpejt i vidhe vëndit tonë të jetë një stadium, një qytet ku mund zhvillohet një aktiviteti tilë, dhe më vjen shumë mirë sepse mendoni që të gjithë Europa, pra 11 qytete, 11 shtete, 11 stadiume, do kenë mundësi për të jetuar live këte eveniment. Është një eveniment shumë i rëndësishëm, ju vetëm futbolistik, po dhe social, emocional dhe që i shërben të gjithëve. Gjykoj që një gjetje, zgjidhje e jashtëzakonshme e UEFA-s, ndoshta nuk është hera parë, sepse kemi patur dhe në edicionet e kaluara që janë zhvilluar edhe në dy shtete të ndryshme, por që është një gjetje absolutisht pozitive, një shpërndarje emocionale, sportive, sociale, si shtash të gjithë vëndet, ku secili shtet, secili qytet, secili stadium ka nevoj për një eveniment të tillë. Zoti Zajmi, dua të ftoj të ndjekim një kronik në lidhje me Francën, zihen ngjelat, Zhiru ka pak ngajsi nga kolegu i tij Mbappe, përgatitur nga kryedaktori i sportit Altin Sulçe, dhe kthehemi në studio për të diskutuar. Edhe pse ishte thjesht një miqësore, polemikat nuk mungojnë. Zoti Zajmi, si e shikon Francën? Është ka nisur, le ta themi, zjarri atje brenda pas ardhjes së Benzema, Zhiru i cili ka pasur polemika më parë. Por tashmë kemi edhe një tjetër, le ta themi, pak ndajsi me Kylian Mbappé, i cili është futbollisti më i shtrenjtë i këtij europiani. Unë gjykoj që shpesh herë për skuadrat e mëdha, çdo situatë as pak pozitive në prag të fillimit të një edicioni ka shërbyer në përgjithësi pozitivisht. Kemi të bëjmë një skuadër, gjykoj unë, me potencialin më të madh futbolistik të futbolistëve që mund të ketë një shtet sot. Pra me lojtarë që luajnë në gjithë Europën dhe ku janë protagonistë, aq më tepër kur gjykojmë që Mbappé është lojtari kryesor. Dhe më vjen mirë një farë mënyrë se para një viti Franca luajti në Shqipëri dhe patë mundësi të shikonim nga afër për këtë lojtar. E gjykoj dhe e konsideroj një ndër skuadrat pretendente sepse ka një eksperiencë të jashtëzakonshme të gjithë lojtarët e kësaj skuadre, cilët mund të afrojnë rezultate, lojë të bukur, dhe mos harrojmë që raport me skuadrat e tjera është një skuadër me lojtarë që kanë një eksperiencë shumë më të madhe dhe që mundi të japin shansë të ndalë kësaj skuadre. Sepse edhe nëse do t'i referohemi Italisë, Gjermanisë, mungojnë emra të mëdhej, emra që dinë të fitojnë një trofe, që japin garanci në 7-8 ndeshje që janë të nevojshme për të marrë trofeun. Do të thoja edhe diçka që
Kush do të arbitrojë ndeshjen nesër? E, si e ish arbitër, e ke me shumë pasion këtë pjesë. Po, jo, është një kuriozitet, sepse në shumë gjëra UEFA ka qenë rezervuar, pra dhe në listën e arbitrave, prej 18 arbitrës cilët do të arbitrojnë, si do të funksionojë mekanizmi, sa një federatë, se arbitër do të ketë vari, sepse është një proces i ri në këtë edicion. Dhe ajo që ti të pak të befason, është ndeshjen do të arbitrojë një holandez, pra një emër i njohur, me asistentin holandez, por arbitra e katërt do të jetë një franceze, për herë të parë një emër i njohur pranë botën e futbollit dhe që UEFA e mbështet aktivizimin arbitrave femra pranë futbollin aktual, futbollin botëror. Dhe ajo do të jetë një Stephanie Fappart, një arbitre i njohur, pra shumë emër i njohur në mjedisin e futbollit, madje ka arbitruar edhe në Champions League, edhe në Champions League dhe në Europa League ndeshje të rëndësishme, i beson shumë UEFA. Do të jetë një arbitër e katërt. Jo, unë gjykoj, pra shiko tendencën që ka UEFA për të afruar edhe femrat. Për të apërshirë edhe gjinin femrore. Mirë, zoti Zajmi, ishte kënaqësi të kisha në magazin. Edhe një femër franceze nesër.